Ja. Kontrata paramartesore pro dhe kundër. Ka janë çaj? Kontrata paramartesore. Paramartesore, un jam. Se dini çfarë? Kontrata. Ja shpjegoj pas fare, po sa të ndohemi. Po, un jam kundra. Prina, un jam pro. Ok, e kuptova qartë, që ti vje premtime, gjëra. Jo, kontrata për pasurin. Juriste, është kontrat para martesore ku ti para cakton mënyrën se si do ndalë pasuria në rast se ju divorsoheni. Ok, a mund të rinisim? Mund të nisim se me që jam pro mund të hape dhe unë temat. Ma fute këto. Ok. Dhe përgjisi tjera, ju vëtë... Ha? Të qitë në livin. Do t'i pit për para se t'fustin dorën për t'marrë në vazo një ten Iku tani Me nda para prakish Iku tani Unë i alash fationit të zhjithte A më të vazhdojmë Ashtu e bënd të para, ashtu e ta bënd të njërë Ta bënd si që njërë Si të vinë njërë zi Ok, të vinë Vazhdojmë Të gjithë në livin Qetësi Qetësi Ka filluar koha jonë dhe du t'jeni qetësi Kur bëhet fjalë për martesën, nisur nga vetja ime, do jap dhe unë shembuj konkret dhe vetjak, do isha shumë pro një kontrate paramartesore, sepse gjatë gjithë jetës time, jo vetëm unë po shumë femra, vajza, gra, para gjykohen dhe thonë që duke qenë se mirëqenia ekonomike është prioritet dhe domosdoshmëri në këtë jetë, merret dhe paragjykohet femra si kur e do mashkullin vetëm për mirëqenjen e tij dhe e konsiderojnë materialiste. Unë jam paragjykuar gjatë gjithë jetës time edhe për këtë çështje, edhe për shumë e shumë gjëra tjera dhe do doja shumë që në kuadër të besimit dhe dashurisë të firmosja një kontratë paramartesore. Ti me këtë gjë që the, dole vetë kundra kësa gjë, pse do thuash? Ti the, në krye të besimit dhe gjës dhe paragjykimit, në kuadër të besimit edhe paragjykimit, duhet bësh një kontratë në momentin që ti ke respektin dhe nuk paragjykohesh për këtë gjë. Pse do duhet një kontratë për besimin dhe gjën që ne japim midis njëri tjetrit dhe punën që ne japim? Pse duhet ketë një kontratë? Pse duhet ketë një kontratë për këtë gjë, kur dashuria jon ka filluar dhe është e përbashkët dhe ka nisur dhe puna jon është e përbashkët. Në momentin që ti nuk ke pse paragjykohesh në kjo gjë dhe mendon që ti ke kontribuar në këtë gjë, nuk ka nevoj për kontrat, në momentin që vjen, dijet, merita jote dhe partnerit tënd. A nuk mendon që tis po jep do të argumentin pëse je kunder kontratës dhe po jep argumentin kunder asaj që thashu? Sepse, për deri sa kjo është paragjykuar shumë, Jo, po kapu me këtë, pëse nuk duhet kemë unë kontratë paramartesore. Unë jam gruaja ti e burri, unë jam pro që të afirmosim. Hajde improvizaj. Në moment unë jam me këtë iden, që njëri ju kuri bëshon shumë kësa gjëje, e mendon fundin. E mendon, pa më digjota, njëm po them këtë time. Kuri mëshon ose thot që ti e keq, ti po ma bën këtë, sepse e mendon këshu, i bie që ti e mendon atë që gjë mund të ndodhi. Kurse unë jam e këtë, në momentin që unë me partnerën time, zjedh të kaloj jetën me atë të përjeshme, pa vërsti se qa mund të ndodhi rrugës, që du të thot, unë me atë ndaj gjithë shka. Në momentin që unë ndaj shtratin, bëj fëmi me atë, ndaj qdoj gjë me atë, pse duhet kemi, pse s'bëj një kontrat dhe për fëmit unë pastaj? Se këshu i bje si pas te, që do të thot, nuk ka nevoj për një kontrat, kur ti e vërson, ti po fletë shumë keq se paralelizove pasurin me fëmijat, pasurin ekonomike me fëmijat, është shumë gjë e gabuar kjo që sa përbërë. Po ma lejove që unë ta, qoj diri në fund, konkluzionit ti du ta kuptosh ku duhet të dalë, që do të thot, në momentin që ti kryon një dhoj mardhënje, ndanë shpinë, ndanë gjdo gjë me atë, pse duhet ketë një kontratë, kur ti e di vlera dhe atit gjës, që në momentin që ti të vjen darja për shumë arsye, dihet që keni kontribuar të dy. Unë jam të një mardhënje që jo vetëm buri të punoj ose gruaja, unë jam një mardhënje që një familje të ndërtohet shumë e shëndosh, ndosht të adhe me barazi, jo, po të punoj të dy për atë gjëmë, për një jetë të shëndeshmet,
të bukur, të pastër, që mos të mungoj asnjë lloj gjë, asnjë anë materiale, do të thotë, unë dua që edhe nusja ime, edhe nëse nuk e ka mundësinë, unë do punoj t'ja krijoj, po të punoj vetë për ta ngritur atë gjën që ajo do krijoj. E kupton? Që do të thotë duam të kontribuojmë të dy në një familje dhe në momentin që për çfarë do lloj arsye vjen ndarja, sigurisht janë të dy merita dhe në momentin që janë dy merita këtu, të dy do marrin në mënyrë të barabartë çdo gjë. Nuk ka nevojë për kontratë, por është besimi dhe vlerësimi që unë jap personit që unë do kem në krahun tim dhe unë do ta dua shumë që atë ketë besim te njëri tjetri, të kemi besim jo në kontratë, jo të kemi frikë nga kontrata, po të respektojmë njëri tjetrin. Okay. Nuk jam fare dakord me atë që thua ti. Un personalisht dua kontratë paramartesore sepse ti ke frikë nga ndarja dhe ke frikë nga kjo gjë. Të dëgjova. Okay. Jam pro këtij fakti sepse un dhe shumë qenie femërore jemi në gradën që duam të jemi të pavarura ekonomikisht dhe këtu i treg. Sa po thash? I të lutem. I nderuar, bashkëshor, patjetër. Atëherë, dua një kontratë paramartesore që ai ta kuptoi që un jam e aft, t'ia dal vetëm, t'ia nis nga zero, të arrij ça dua në jetë dhe ta shoj që un jam superiore dhe s'kam nevojë për asgjë materiale të atit që të arrij te zemra e tij. Kështu që un të lutem shumë, a mund ta përfundoj se qenë nga bashkëshort shumë shumë euforik. Në momentin që unë ditën ndaj arsyen, ekonomin dhe zemrën, firmosa të kontrat dhe i tregoj që unë jam e aftë t'ja dal nga zeroja të arri në maja pa prek asgjë të ti. Dhe këtu nuk cënoj as dinitet, as burri, po bëj një fair play që unë të dua për atë që je dhe jo për atë që ke. Atëherë, do të them diçka? Më thuaj një arsye, pse ka dal fjala kontratë? Për kompromis. Jo, ka dal nga mos besimi, sepse jam bërë kontrata është kompromis. E pikërisht, po është në çështje sepse nuk besohet gojarisht, që do të thotë, unë thash diçka pak më parë. Në momentin që ti krijon një marrëdhënie dhe ti je pa varur, pse do duash një kontratë kur është gjaja jote? Po mos u kap me fjalët e mia, po më thuaj arsyen pro dhe kundër, më fat jo. Jam kundra kësaj gjëje sepse unë besoj në dashuri të sinqertë dhe besoj te gjërat që ti kur i ndan partneritet dhe punoni të dy për këtë gjë, nuk do duhet kontratë kur është e miratuar dhe na njerëz në ne të dy që ne jemi të dy të përbashkët nga kjo gjë. Që do të thot, kur lidhet një kuror martesore, është e shkruar dhe në citim aty, në momentin që lidh një kuror martesore, çdo pasuri që ka pas ti, ose unë, janë të tona, çdo pasuri që ne krijojmë në momentin që kemi një kontrat martesore, është e përbashkët. Që në ky moment ne kemi gjithë shka në jetën tonë, që jemi bashkë, janë të përbashkët, nuk do duam ne të kemi një kontrat, nuk të ndërpreva në asnjë moment, që do të thotë, nuk kemi nevojë për një kontratë. Nuk kemi nevojë për një kontratë paraprake për këtë gjë, sepse që në ky moment krijon një mosbesim në çift. Dhe unë nuk do doja që ne të krijonim një mosbesim në çift, po do doja që ne këtë gjë ta evitonim dhe do doja që këtë gjë ta evitonim dhe të kishim një marrëdhënie shumë të shëndetshme, mos ta mendonim shumë të gjë, sepse nëse do vinë momenti, sigurisht ndahen dhe është shkruar që në momentin që ne kemi firmos për të martuar bashkë. Jeta ta thash pra, që është e firmosur aty. S'kemi pse të kemi një kontratë paraprake për këtë gjë, sepse kjo gjë na bën që ne të jemi pak më larg, do unë ta kem. Ligji është pjesë e jetës dhe unë ndaj interesin nga dashuria. Atëherë unë thash diçka. Firmos kontratën. Atëherë unë thash diçka. Dhe i bëj të ditur bashkëshortit tim që ty në këtë rast që unë nuk dua asgjë tënde, por dua thjesht zemrën tënde. Atëherë unë pa këto. Unë se s'kam mbaruar akoma, do të them edhe diçka. Argumentën. Prit. Hajde këtu mo, se s'kam mbaruar. Pa, mo çfarë do të thosh? Mirë. Se po kapesh me. Po një moment, o Vadion, a janë ndërprerë, a ndoj ndërprerë gjithë? Pa kontratë. Prisni, që do të thot, unë me gjithë shef e firmos kontratën tënde, por unë do doja që mos ta firmosja kur, sepse unë kam dashuri të sinqertë gjë që bëj dhe nuk do doja. Dhe ke besim të lëkundur tek unë. Atëherë, ke besim të lëkundur tek unë. Nuk të ndërpreva. Sa kish të vjen që femra është mendje ndar kur bëhet pjesë për mirëqenien dhe dashurinë? Pse do ti bësh miks të dyja? Nuk të ndërpreva. Më thuaj, më përgjigj, pse do ti bësh miks të dyja? Nuk po bëj miks asgjë. A nuk jemi në një jetë ku ka shumë martesa që nisin nga kompromisi, nisin nga interesi?
ndërpreva. Se të mos i vëm pikën këtyre gjërave. Nuk të ndërpreva në asnjë moment, nuk të ndërpreva. Mu përgjigj. Ti po e vë pikën, jo. Jo, mu përgjigj. Po pra, sepse ti po vë pikën. Jo, ti u vëm pikën, të firmosim, të ndahen, të ndahen këto gjëra. Që në momentin që ti ke firmosur me mua një kontratë martesore, aty ke të gjitha. Të përbashkëta, që do të thotë nuk është nevoja ne të jo, bëjmë një kontratë një sekond, nuk është më pas përbashkëta. Një sekond, një sekond, një sekond. Kontrata paramartesore është që unë të mos marr të tuat. Një sekond pra. Pse në momentin ne kemi kontribuar të dy bashk, kemi kontribuar të dy bashk, në momentin që do ndodhi kjo të ndahet në mënyrë të barabartë dhe unë jam shumë dakord për këtë gjë. Pse unë duhet të prek gjërat tua kur interesi im është kam diçka në momentin që unë vlerë ekonomike, kam krijuar dhe filloj të krijoj vlerë dhe dua t'ja bëj të ditur në këtë moment që ti krijon. Është një ndër shkaqet që ndodhin divorce. Ky është një ndër shkaqet që ndodhin divorce. Me këtë që po thua, ti ke shumë frikën kësaj gjë dhe ti ndjen, ti mendon darje midis njerëzve, absolutisht në këtë jetë duhet i marrim të mirë që na gjipa, që të mos përzihem ujin me vaj, le të ndajmë interesin nga dashuria. Është shumë e thjeshtë. Më vjen disa herë që më ke ndërprer. Unë nuk të kam ndërprer në asnjë moment, ti thjesht po më ndërprer në çdo pikë. Po unë nuk e zgjat, ti po e zgjat të gjë. Do të po them, unë në çdo pikë mund ta firmos të gjë, po thjesht kjo gjë do na largëson dhe na njëritit për një arsye të vetme, që ti çon pikën e fundit të parën. Që do të thotë, ta thash dhe një herë, unë jam shumë dakord. Në këtë jetë e keqja merret parasysh, duhet mbaj vesh në vesh. Unë sa po ta thash pak më parë. E keqja duhet të marr parasysh që të kesh një jetë fushme lule. Atëherë, sa po ta thash pak më parë. Se kjo është inicia e debateve. Sa po ta thash pak më parë. Ekonomia është inicia e debateve dhe është thelbësore në jetë. Sa po ta thash që këtu fillon që ti nuk të lë të flasësh dhe i bie që nuk e komunikim. Më le të kemi edhe unë atë pjesën time të jap arsyen tim. Po sepse jemi për dialog ose më jo për. Po ti s'po ma lejon ta mbaroj unë këtë gjë. Jap se s'doja të debatoj. Çe do të thot? Sa po ta thash pak më parë që unë jam i gatshëm dhe në momentin që partnerja ime nuk e ka atë mundësinë, është filluar nga zero, në sensin e mirë të gjës, unë do doja shumë që ajo mos të merresh me punët e mia, po unë t'i krijoj një gjë që ajo ka ëndër ose po ka një gjë. Të lutem. Po jo nuk rri dot të mbaroj valla. Do t'i krijoj diçka. Ja krijosh ti, ja krijon ajo vetes vet. Se duhet ja krijosh ti. Do stalla ajo do ma krijon ja krijon ajo vetes vet. Prandaj një mashkull i si ti do i firmos ja kontratën. Se ja, ti e përmend. Ua. Kontratën. Një mashkulli si ti. Vjero gongë se s'kemi qatë e vima.